Fermerët e fushës së Maliqit do të kenë mundësi të mbjellin sipërfaqe të mëdha me spec djegës gjatë këtij viti, duke e siguruar edhe shitjen e këtij produkti në Gjermani. Një gjë e tillë do të mundësohet fal një bashkëpunimi mes Bashkisë së Maliqit dhe një shoqate në Gjermani, e cila ka kërkuar të lidh kontrata me fermerët duke sjell edhe farën e specit djegës, ndërsa mendohet se do të sigurohet edhe ambalazhimi i këtij produkti. Një gjë e tillë është bërë ditur nga kryebashkiaku i Maliqit, Gëzim Topçiu, pas një takimi me përfaqësues të shoqatës së ndërmarrjeve të mesme gjermane për Shqipërinë të zhvilluar një ditë më parë. Po në fakt kemi kohë që rakordojmë veprimet, kemi kontaktuar me ta dhe tani jemi pothuajse në fazën finale të rakordimit me pjesën e fermerëve të fushës Maliqit. Ndërmarrja e shoqërive të mesme gjermane tashmë ka ardhur në Shqipëri dhe si duket në varësi edhe të klimës, të asaj çfarë prodhohet në këtë zonë, ka shprehur interes për të bashkëpunuar. Dhe takimet e djeshme kanë qenë në një farë mënyre një rakordim fundor me pjesën e fermerëve për të sjellë farën e specave djegës në momentin e parë dhe ata tashmë janë të gatshëm për të filluar mbjelljen e farishteve edhe për të aplikuar në vitin 2022 që do jetë hapat e para, po themi një sasi e konsiderueshme hektarësh në të gjitha zonat, po themi në zonën e njësisë administrative të Libonikut, në Pojan, ndoshta edhe në Vreshtas, në zonat të cilat kanë dhe një eksperiencë në prodhimin e specit, por dhe edhe të perimeve të tjera. Të shpresojmë që jo vetëm speci, por dhe prodhimet të tjera bujqësore të fermerëve tanë do të shkojnë në Gjermani. Kjo është një dritë jeshile e rëndësishme. Ata po rakordojnë veprimet me Bashkinë Maliq për të marrë edhe ambientet të tjera për paketim, për standardizim, dhe besojmë që edhe tregjet që ne kemi, një në Pojan dhe një në Pirk, mund të jenë një moment për të rakorduar veprimet e tyre dhe për të kthyer në pikat të grumbullimit, të standardizimit edhe për efekt eksportit të këtyre prodhimeve. Kultivimi i specit djegës nga fermerët e fushës së Maliqit pritet të nisë menjëherë pas lidhjes së kontratave me gjermanët. Kjo është një mundësi mjaft e mirë për fermerët e zonës për të kultivuar produkte, të cilat e kanë tregun të siguruar, si dhe duke sjell fitime të kënaqshme për ta.